është një bim dhe është shumë e dobishme ndaj sëmundjeve si anemia, mbron mbelqin, sëmundje që lidhen me acidin urik, gjithashtu zvoglon dhe pasojat që lë stresin e trupin ton. Fjalë për qindjes e lartë të klorofilit, hidhra gjithashtu rregullon çakullimin e gjakut për ndalon formimin e kolesterolit në muret e artiereve. Hithra favorizon eliminimin e lëngjeve të tepërta, toksinave dhe mbajtjen e trupin ton. Si të përgatisni ekstraktin e hithrës? Ju duhet 3 lugëzhethe të thara hithre dhe 500 mg ujë. Fillimisht zgjidhni ujin dhe më pas hidhni gjethet e hithrës në një filxhan dhe sapo uji të ketë arritur te pikën e limit, hidheni në filxhanin ku ndodhen gjethet. Lërini të qëndroj për 10 minuta, filtrojeni dhe më pas konsumojeni me kujdes.